Qindra besimtar bektash janë umblodhën të dielën e 30 majt në një ditë të shënuar për urimin e tyrbes së bekuar të Golimbasit nga kryegjyshi botror Agjide Deba Edmond Brahimaj dhe një sër aktivitetesh të tjera kulturore e zyrtarizuan 30 majt si një ditë të caktuar pelegrinazhi për banorët e kësaj treve të mrekullueshme me natyrën, historinë dhe me njerëzit punëtorë dhe të dashur. Kryegjyshi bektashi thotë se misioni i nisur nga Agjide Reshat Bardhi, por edhe klerik të tjerë të ndritur të komunitetit bektashian në Shqipëri, po vazhdon duke mbajtur gjallë këtë frymë me ringritjen e vendeve të shenjta, duke përmbushur porositë të parëve dhe duke qenë në shërbim të besimtarve dhe të gjithë qytetarëve. Ne kemi 30 vjet që bëjmë këtë punë për të ringritur dhe për të ngjall besimin dhe për të dhënë mbarësi këtij kombi, i cili shumë e vuajtur pas një regjimi totalitar. Neve po i ringrëm të gjitha, nisbetari kësaj pune, kësaj vepre të madhështore është Dede Reshati, i cili na la neve pasus të ti, për të vazhduar punën e ti gati 30 vjeçare. Si që dini, është 30 vjetë që është rihapur besimi, dhe në këto 30 vjetë ne vazhdojmë të ringrëm në zarët e këtyre shenjtorve për të arë në ndim njerëzve. Si që thotë profeti Muhammed, kur të ndjeni vetë ngushtë, ju drejtoni vendeve të mira, ata din hallin tuaj. Pra këto vëndet e mire janë në shërbim të njerëzve, duke shkarkuar njerëzit në energjit negativ për dhënë energji pozitive dhe për të vazhduar për balluar vështirësit e kësaj bote. Edhe kjo është një vëndi mirë që rikritë për të kote fundit, kjo dhe dhe të i pelegrinazhi për gjithë krahinën, bashkë me malin e Kurorës, i cili ka qenë edhe kohët e paparshme, një qëndër të cilë e vizitohës nga gjithë besimtarët për të marë uratë dhe bekime. Për të pasur dashurimi disë njëri tjetër, për të pasur mbarësi. Dhe ky është një patriot i madh i kombit shqiptar, i cili edhe gjatë luftës botërore ka luftuar për të mbrojtur Shqipërinë, për të dhënë atë popull lirinë, paqen dhe mirësinë. Prandaj dhe ai u internua në Itali. Dhe kjo vepër, edhe këta banorë e kujtojnë sot, këtë vepër madhështore të Baba Bektashit, i cili na jep urata dhe bekimin për të ecur në mbarësi në rrugën e tij. Tyrbja Golimbasit ka frymzuar ndër vite banorët e Sevasterit, kudhës Greotit, fshatrave për rreth këtyre anëve piktoreske të mbushura me mite, histori antike dhe me një traditë patriotike dhe fetare shqiptare. Banorët dhe shërbyesit e këtyre vendeve të shenjta thonë se kjo është një nga ditët e tyre më të shumë pritura. Falenderoj Baba Mondin nga zemra edhe gjithë të popull që ka ardhur këtu. Edhe këtë traditë ta çojmë vit për vit. U falemderit që gjithve. Valla i është ideal që kur më thot burri hajtë vemi se vasir fluturoj për Zotë. A që ka malë për vendin. Të kisha lek do investoja ta bëja një gjithë bukur për vendin. Maj se vasir vendi mirë kjo shafar, vemi atje gjithmonë qëjmë gjirat mira. Edhe kështu. Jemi kajtë lumëtur që për Zotit në shikoj fëmijit, ku do që i kemi një pre mbesa, më të shponë asë me një gjëmë. Kajtë dëshirë të madhe kemi. Në këtë përurim kishte edhe të rinj që kishin ardhur për të parë dhe njohur historinë e tyrbës së Golimbasit. Ne jemi bektashian, unë mamin e kam bektashian, ne jemi rritur që të vejshë që të besojmë në teshe, edhe jemi rritur me frymër dhe sot nga betë shumë shefit të më të që është bërë, gjyshim ka që i madhë këtu, ka nartë ka shumë njerës. Kam panë mundësin edhe të shërbet të kurore mali, dhe shumë besim, kënajsi, nga shoqëria. Për mua është kënaqësi e veçantë njëherë, se për pak ditë që vinë nga Gjermania, normalisht që kam kohën dhe shumë të kufizuar, dhe të jem këtu sot është një kënaqësi shpirtërore dhe do të lutash edhe bashkëpunëtarëve të mi që të vinë dhe të vizitojnë këto vende. Shumë prej banorëve mbajnë mend vitet e vështira të diktaturës kur besimi u ndalua dhe ritualet në vendet e shenjta dënoheshin. Sa kohë vajtëm keq vëmë, se i mirin i mdizim më shvira zi që një të ndisë të burri ime dhe unë edhe vjera ime, kur thonë. Sot ndjemo e djallë që ja të besë që nështi, vetëm shëqyrë që u bëqo ditë e herë. Jemi shumë e kënaqurë. Me atë shërbim që u bënë me atyre dhe kam bërë. Vinë more, nështi që unë ndreqe e kështu edhe do ndreqet më mirë, se qoj dorë bë më mboni, e do qoj ma akoma, do bëtë më mirë akoma këtu, që të vinë jo, këta këtu po të vi tërë edhe jashtë shtetit të vi. Në kone në veri, kur këtu punoj të beshin të raca dhe këtu do prisheshin ato, kam hardhur unë këtu dhe më kanë dërguar se këshu ishin ca komunista, ca ne nuk ishim, dhe kam thënë në qopë se do më prishni mua në mes, do prishni edhe këto
vende këtu se këta janë gjyshri tanë. Ceremoninë e karakterizuan fjalimet e historianëve dhe personaliteteve të zonës dhe përfaqësuesve vendor të cilët në këtë fest kishin ardhur së bashku me familjet e tyre. Shoqata kulturore Adetar e Labëria Nderi i Kombit. Mirënjohje e Labëris i jepet hirësisë ti, baba Bektash Alije pas vdekjes. Për kontribut të shquar patriotik në shpallin e pavarësisë, duke u radhitur për krah Ismail Qemalit në mbështetje të kauzës adetare për ngritjen e flamurit në Vlorë. Unë kam dëgjuar që në fëmijëri që baba Aliu, baba Rexhepi, baba Bektashi jam nip këtu dhe jam rritur këtu në pjesën më të madhe të kohës dhe di që shenjtëria e këtij vendi është burim frymëzimi për të gjithë banorët e zonës. Unë kam ardhur me familjen këtu jo vetëm për këtë ditë të veçantë, por edhe për të se kemi bërë traditë që vim erë pas ere në këtë vend të bekuar. Kjo është diploma pastaj. Gjatë ceremonisë u ndan disa tituj për dedelerët të cilët shërbyen në këtë tyrve, si dhe u kënduan këngë karakteristike të polifonisë slabe të grupit të Sevasterit. Nuro, nur baba Bektashi. Teqja Bektashiane e Golimbasit është ngritur në mesin e shekullit të 19, duke i ushtuar mozaikut të teqeve të Kaninës, Kuzumbabait, Kuçit, Smokthinës dhe Kurorës së Malit, dhe duke mbledhur dashamirës Bektashian në të dy krahët e lumit Vjos, veçanërisht prej atyre të kudhës Greotit dhe Mallakastrës së sipërme. Në fillimet e shekullit të 20, me ardhjen këtu të klerikut dhe adetarit të shquar Baba Salim Ato Hasani, teqja e Golimbasit do të shndrojë në një vatër të ngrohtë për përhapjen në gjuhë shqipe. Abetarët shqipe të ardhur nga Sofia dhe Konstanca, gjithmonë përmes rrugëve të fsheta u bën objekte të dashura për fëmijët e kësaj treve, të cilët së bashku me dijet e para për Zotin dhe Kombin, mirrnin dhe uratat e baba Salim Ato Hasanit dhe baba Shuaib Alijait. Në vitin 1910 të qesi shtojnë dy dervish të rinj, Bektash Alijaj dhe Rakib Sadiku, të cilët në frymën dhe shembullin e baba Shuaibit do të mbanin mbi supe jo thjesht kodet zakonore të tarikatit Bektashi, por edhe peshën e ngjarjeve kombëtare. Sipas dokumenteve të arkivit të shtetit shqiptar, dervish Bektash Alijaj dhe dervish Rakib Suli u arrestuan dhe u dërguan në kambet e internimit në Sicili rreth viteve 1916, sipas dëshmive që kanë ardhur deri në ditët tona. Qëndrimi 2 vjeçar i këtyre dy klerikëve Bektashian në kambet e punës në Sicili është një shembull i vir jo vetëm thjesht për brezat e besimtarëve tan, por të gjithë shqiptarëve. Teqja Golimbasit u rrënua nga mendjet e errëta të pushtimeve dhe diktaturës komuniste, por erdhi dita që ajo të ringrihet fal punës së palodhur të kryeqishatës Bektashiane dhe besimtarëve të devotshëm të këtyre anëve.